Përshëndetje miq, mirëmbrëma, mirë se vini në Ora Sport për këtë të diel me mua Albana Bejkon. Ka qenë një javë intensive futbolistike kjo që po lëm pas, pasi janë luajtur dy javë, java e 15 e kategorisë superiore që kulmoi edhe me derbin kryeqytetas, po ashtu ajo 16-a që në fakt po luhet aktualisht, tre ndeshje janë luajtur sot dhe dy të tjera, ato që konsiderohen edhe si më të rëndësishmet, do të zhvillohen ditën e nesërme. Do të flasim për gjitha këto, por edhe për ndeshjet europiane, ka pasur disa sfida shumë interesante edhe surprizuese në Europë, në FA Cup, po ashtu edhe në Serie A. Kështu që kemi mjaftueshëm kohë, plot një orë gjysmë për të diskutuar të gjitha ligat me të ftuarit e mi në studio, duke nisur me Altin, Sulcen, mi mbrëma. Për derbin do flasim fillimisht, sepse pavarësisht se nga e entja në të diel, janë disa ditë, po emocionet ende nuk janë venitur tamam, apo jo? Derbin, thonë, nuk luhet, po fitohet. Ndeshje që mund të shkonte drejt barazimit, fati i një dënuar i gjatë, mbas edhe padrejtësisht, qinarit që, le të themi, edhe me pak bilardo si gol, vajtin rrjet dhe i dha Partizanit avantazhin. Tirana kishte fat rastet e saj, mua më pëlqeu në fillim, mënyra se si ekipi shkoi, po të shënonte se veri, historia do të ishte ndryshe. Shënoi Çinari dhe ne flasim ndryshe. Dhe unë mendoj që nuk do ndikoj shumë, me gjithë se thonë psikologikisht derbi ndikon. Është shpejt akoma në fillim kamenatit, nuk është, ishte një derbi dominuar. Ishte, le të themi, paka shumë i derbi i barabart, me pak fat fitoj Partizani. Bashkim Tufa, mi mbrëma, nuk e di si mendoni ju për këtë që ca Sulce, do të ndikoj apo jo morali pas derbit tek skuadrat? Shiko, fitoria e derbit është një plus. Qoftë për Partizanin, qoftë për Tiranën, kur e fitojnë. Ndoshta, po, përgjithësi. Ndoshta fitoria e derbit vjet nga Tirana i dha të shtysën Tiranës me 12 fitore radhës dhe etj. Derisa doli kampion. Unë nuk e besoj se do ketë këtë lloj impakti, po gjithsesi nesër në Durrës ndeshje e radhës, domethënë, Partizani shkon me një moral më të mirë, domethënë, me një gjendje më të mirë, me një grup më të plotësuar, ju ka kthyer Çinari, domethënë që i ka munguar prej kaq kohësh, por nuk besoj që fitoria e derbit nga Partizani tashmë i ka hapur rrugën Partizanit drejt titullit, sepse kampionati është i gjatë, ende nuk kemi, domethënë duhet të mbarojë edhe ndeshja e nesërme, që themi erdhëm ke gjysma, kemi edhe një gjysmë tjetër që nuk dihet, sepse ky është një kampionat shumë i çuditshëm dhe luhet në kushte të pa imagjinueshme. Krejt të veçanta, është ajo që shpesh e kemi thënë, një futboll me maska që nuk e kishim menduar dhe kur shikojmë ndonjë foto për shkak të viteve 30 kur paska qenë një ngjarje e tillë, habitemi, domethënë. Por sikur u mësuam në një farë mënyrë, kështu me stadiume bosh, me tifozë që gëzojnë mbas ndeshjes, gëzojnë nëpërmjet ekranit televizorit, është një kampionat interesant. Një bërë pak apatik, profesor. Po, sigurisht, po. Është gjithsesi futbolli tregon që jeta vazhdon. Eduart, Xhupa, mi mbrëma. Mi mbrëma. Pa dyshim, besoj se jeni gëzuar me këtë derbi, pasi si figurë e rëndësishme e Partizanit ndër vite, normalisht 3 pikë për të kuqt, do t'i vlerësoni gjithmonë aq më tepër që ky derbi vjen ndryshe nga i fazës para, apo jo? Ishte me raste, i pati gjitha, agresivitet, raste, edhe karton pati. Jo, unë shikoj nga ana profesionale më shumë. Dëshira është që të fitojë Partizani, e tham dhe një 3-4 ditë përpara në lidhje direkte me Sulcen, por mbase është bërë motani, vjet fitoi Partizani në këtë periudhë dhe mori kampionatin. Fitoi si vjet Partizani, besoj se do marri kampionatin. Domethënë është afër. Megjithatë, ishte ndeshje e cila në pikpamjen teknike kishte nivel brenda të dyja skuadrave, më ndryshe se sa ishte në ndeshjen paraardhëse, pati nivel qoftë në raste, qoftë edhe në mënyrën e ekzekutimit të lojës nga dyja skuadrat. Pa dyshim ishte, domethënë, një diçka finalizuese nga skuadra Partizani që fitoi ndeshjen. Por ajo që është më kryesorja, mendoj që derbi, ajo që jep entuziazëm, që jep ngjyrë, janë gjithmonë tifozët, kështu që nga pikpamja morale dhe psikologjike brenda
konturit të fushës blert, është si e zhveshur. Është si e zhveshur, është një ndeshje e radhës, mendoj që pjesa e rezultatit, 3 pikët më shumë ke Partizani, edhe objektivi për të afruar sa më shumë Vllaznis, Tirana pamërësisht nga oscilacionet që ka pasur këtë periud, nuk për e gjem vetë nga në psikologike, se dhjet që karikimi me ndeshje me Partizanit është maksimalisht qoftë nga futbolistët dhe qoftë edhe nga stafet, por për momentin, ajo që është më kryesore ke Partizani, përveç se mori një frymarrje të mirë psikologjike, mori një 3 pikë të mirë, u afrua kreut dhe ka një ndeshje të vështirë nesër, e cila me pak kujdes, duke përshtatur edhe pjesën e terrenit, që është favorit, domethënë pikpamjen qoftë filozofike të Partizanit, po qoftë edhe fizike, mendoj që do të marrë rezultat mirë. Për sa i përket pasaj vazhdimësisë, mendoj që Partizani bëri disa piketime të mira për periudhën e merkatos dimrit që është shumë e vështirë për bërë merkato. Ka dhe grupin brenda skuadrës cila po e kolaudon mirë. Mendoj që e ardhmja e Partizanit do jetë gjithmonë në rritje të klasifikimit. Arbi Laci, më mbrëma ish drejtor sportiv i Tiranës. Në fakt, nuk e di çfarë mund të thoni ju për këtë derbi sepse sezonin e shkuar i fituat dy derbi, në ndrejtimin tuaj, por edhe të një pjesë tjetër të stafit shumë të rëndësishëm. Bashkëpunim të gjithëve. Jemi dy ishte stafi. Pa tjetër do të bëj këtë pytje dhe, ja, dhe për të ftuarin e radhë. Po, pari mungoj nga ato dy derbit e vjetëshëm Tiranës. Diskutimi mes Tiranës TV dhe asaj të vjetëshmes është diskutimi bërë i ezauruar, është shumë ndryshëm. Las në derbi, se gjithmonë derbi kështë tjetër tematik. Pa tjetër. Krasimisht, duhet bëj një krasim mes derbit të parë të këti viti dhe derbit dytë pash një përmirësim të nivelit lojës, ndoshta në të parin kishin më tepër frikë për të mundur këtë radhë diçka më ndryshe duke parë ecurinë e Vllaznis në këtë situatë. Megjithatë, prapë sërish besoj që të dyja skuadrat bën shumë pak për të merituar dhe për të marrë një ndeshje, po themi, në vlera maksimale. Erdhi për shkak të një episodi, do të ndaje me episode nëse do të shënohej gol, për nga mënyra si gjërat po zhvilloheshin në fush, nuk është se tentuan dhe guxuan shumë nga një apo dy raste për secilën skuadër. Në fund e mori Partizani dhe unë besoj që ka marrë një fitore të madhe në raport me objektivat, në raport me përjetimin e brendshëm, në raport me ecurinë e pjesës së dytë sezonit, duke patur parasysh se si kjo ndeshje përjetohet, jo vetëm nga tifozët, përjetohet edhe nga stafet e klubeve, përjetohet edhe nga drejtuesit e klubeve. Kujtoj këtu ka një background të madh shkarkime shtranjerësh nga të dyja kampet përgjatë këtij 10 vjeçari të fundit, po themi, s'po shkojmë më larg. Lerda ishte i fundit, në mos gaboj. Lerda ka qenë i fundit që u shkarkua në derbi, pas derbi. Po, ishte momenti, ka qenë pikërisht kështu. Po në të shkuarën, tek ato vite që Tirana nuk mund, unë kam qenë aty. Po, përmenda të Partizani, po. Gjithmonë derbi ka kryuar trazira në situatën për jetimin e brëndshëm. Ndryshe nga qëfar ndodhi vjetë, bëra një lidhje për të ardhur tek pytja. Ne fituam, rimorën veten e tjerë dhe më pas patëm një ecuri fantastike. Mirë, dhe kjo është i tem i përket tani më të shkuarës. Besoj që Tirana nuk e kanë përjetuar mirë, pashë edhe ndoqja dhe deklarat e post takime dhe pashë si të dërzuar, gjithë cilën nuk kanë arsye pse ta bëjnë, sepse kampionati dhe sezoni është vërtet i gjatë për para, kanë shumë për të provuar, shumë pikë në lojë, kanë shumë material të bollshëm brenda, duhet provojnë dhe duhet mos dërzohen. Erion, Xhafa, mi mbrëma, trenjer. Ku çaloi Tirana në këtë ndeshje? Ne e thamë që skuadrat ishin deri diku të barabarta, ishte një episod që vendosi ndoshta, por me gjitha të mund bënte edhe më mirë, apo jo? Dhe ju e njihni atë skuadër, e dini se ku i ka pikat e dobta apo dhe të forta? Jo, nuk është se çaloi Tirana diku. Ishte një ndeshje që e vendosën shumë episodet. Gjithë në momentin, për mendimin tim, që në momentin që u fitua ndeshi, ishte moment ku të dyja skuadrat mu duken të knaqura dhe me barazimin. Faktorin që ishin me 10 veta, fizikisht ishin pak të zauruar, dhe goli erdhi pikërisht në atë moment që asnjëra nuk po e kërkonte më fitoren. Po prisnin që nga momentin moment mbaronte ndeshja dhe mos dinin të humbur. Ai episod siç ndodhi për Partizanin, mund ndodhte për Tiranën, por fati ishte i Partizanit, sepse nuk është se dominoi Partizani dhe pati probleme Tirana. Derbi ka një specifik që në anën psikologjike asnjëherë nuk të lënë që të imponosh ose të imponohet kundërshtari,
sepse gjithmonë gjen forca ke vetja, gjen është ajo adrenalina gjatë gjithë javës që përjetojnë lojtarët që e presin me padurim këtë ndeshje, pavarësisht se kjo ishte pak ndryshe sepse ju siguroj që do kishte një nivel tjetër po të ishin tifozët në stadium, ishte komplet një ndeshje tjetër, por që nga lojtarët prapë përjetohet në maksimum. Dhe nuk është se dominoi dikush që thush pati probleme Tirana, ishin ndeshje barabartë të gjithë episodet për mua. Jo, është më tepër edhe në raport me Tiranën që ju njihni, ë, sepse në raport me Tiranën që ne njohim, me kundërshtarin, po edhe me Tiranën e mëparshme duhet ta krahasojmë. Në raport me Tiranën që njohim është kanë kaluar 13 javë që kemi largu, sepse kemi qenë vetëm 2 javë të para. Dhe si fizionomi, si skema loje, kërkesat, është komplet një gjë tjetër. Nuk është se jemi, janë të njëjtat kërkesa dhe njohim individet, lojtarët, por që është komplet një diçka tjetër, kanë ndryshuar komplet struktura, kështu që nuk është se është e njëjta Tiranë. Mirë. Megi Doci, me mbrëma, gulashënuesja më e mirë e kampionatit femrave. Më mbrëma. Në fakt, jo vetëm e kampionatit tonë, po vitin e shkuar dolët edhe gulashënuesja më e mirë në botë, apo jo? Po, është e vërtetë. Edhe sot me 6 gola, pash, që e kishe përfunduar një ndeshje, apo jo? Nuk ishte një ndeshje shumë e fortë, por gjithsesi, duke parë që ne përgatitemi shumë dhe punojmë shumë gjatë gjithë vitit, ishte një ndeshje që çdo ndeshje japim atë vlerësimin e duhur për ta fituar dhe ne jemi të dënuar në çdo ndeshje për të fituar dhe morëm fitoren. Ju nuk jeni vetëm të dënuar ju të Vllaznisë, në fakt ju jeni edhe të bekuar me këto lloj skuadrash që keni kundërshtarë, sepse duhet të thënë që janë shumë larg të gjithë nivelit që ka Vllaznia e femrave, apo jo? Po, është e vërtet, pasi ekipi punon gjatë gjithë kohës dhe gjitha vajzat përgatiten si në Shqipëri, si dhe vajzat që janë nga Kosova, edhe të gjitha janë zgjedhura, posaçërisht nga stafi teknik dhe stafi drejtues për të bërë një punë të mirë të ekipi, si dhe punoj gjatë gjithë kohës dhe në gjitha ekipet e tjera duhet marrë shembull që të punohet shumë si të vajzat e ekipit parë, si dhe me moshat e vogla. Si ndihesh Megi kur sheh që do luash me kundërshtarë që ndoshta nuk janë të gjithë të nivelit tënd? Sepse ti je një lojtare kombëtareje, e tham pak më parë gulashënuesja më e mirë në botë në vitin e shkuar, kështu që normalisht ka një lloj disniveli edhe në raport me atë potencialin individual që ke ti si futbolliste me të tjerët kundërshtarët e tjerë. Është e vërtet që kemi një disnivel të lartë, por duhet di që sigurisht që kur ke kundërshtar të fortë edhe ekipi përgatitet edhe mirë, kështu që po të jetë një kampionat i fortë, edhe ne do ta kemi më të lehtë që kur të kemi Champions League të paraqitemi edhe më mirë, si dhe të bëjmë ndeshje më të mira. Patjetër që po. Ndërkohë derbin ta pyesim pak Megin dhe për derbin. Pyetë sa gola do bëjmë, do bënte te çunat. Do ta pyesim edhe për atë. Po ti ishe aty, sa gola do bëjmë? Sa të shkojmë te Vllaznia. Futbolli meshkëve është sigurisht është më i fortë dhe është niveli është më i lartë. Por mendoj se duke parë nga puna dhe pasioni që kam për futbollin, nuk do të them ndonjë shifër, por besoj që do të lusha në Superligë. Do kishe për gola. Sigurisht që po. Mirë, pak më vonë, do mendoj që do na thua sulmuesin më të mirë të momentit, po edhe ato që e konsideron si më të doptin. Okej? Okay? Keni detyrë, kështu që mendoje. Koment për derbin? Të ndritën e nduqa derbin me shumë entuziazëm, prisja në neshe shumë të fort, dhe si çdo derbi ka ato emocionet e veta, dhe duket ndjet ajo mungesa tifozave, sigur ndjet shumë në stadium. Edhe unë do shku nga një moment, Partizani mori fitoren dhe u afru më tepër për t'ju afru Vllaznisë. Edhe nga një shkodran, unë do shkua pashtu. Mirë, do të ndjekim tani kronikën e ndeshjeve që u luajtën në ditën e sotme dhe rikthehemi pas pak për t'i diskutuar. Xhafa, nuk marrin pikët e plota tek Vllaznia dhe në fakt e pam që pati shumë vështirësi edhe në ndeshjen para kësaj, pra. Sepse vuajti, edhe pse morën një tre pikësh në sekondat e fundit. Pse ndodhë kjo të Vllaznia, mos ndosha po i nëmvlerësojnë pak ndeshjet me këto kundërshtarët inferior në letër, flasë?
Nuk besoj që kanë anëvërsim të Vllaznia, sepse atë që ka tregu kampionati këtë vit, nuk ka asnjë ekip të lehtë. Po të shofësh, kalendari është shumë i ngjeshur. Problemin më të madh që shoh te Vllaznia janë alternativat. Kanë një grup që shprehen shumë mirë futboll, po në momentin që i duhet që të ndryshojnë diçka se nuk po funksionon një manovra, një lojtar nuk është ndjenë ti më të mirë, janë po të njëjtat ndrime. Po të shikosh, Vllaznia si të jetë në avantazh, si të jetë duke u rravo, si të jetë duke për të mbajtur një rezultat, ka po të njëjtat ndrime. Dhe kjo është i vetmi që i shoh si handicap Vllaznisë në ecuri që mund ta vuajë në vazhdim, se deri më sot e ka pasur një fat që ka pasur kontingjentin e plot pothuajse çdo ndeshje. Por në momentin që mund të fillojnë kartona, dëmtimet, sepse kampionati është i gjatë, atëherë e shoh pak me probleme Vllaznin. Nuk ja uroj, sepse po zhvillon një kampionat shumë të mirë, dhe është me merit atje ku është. Dhe po që... bëjmë e ka ato, kështu që ndoshta këto probleme do t'i zgjidhë disi në të ardhmen, deri diku, të paktën? Atë pjesën nuk e di, sepse nuk e di se çfarë manovrash kanë bënë merkato, çfarë lojtarësh kanë afru, por që e kanë të nevojshme që të freskojnë bankinën, sepse janë me numër të caktuar dhe në stol. Në Sulce, në fakt, emri yt është lidhur shumë me Vllaznin këtë javë, ke pasur kritika, lumë kritikash nga tifozët e Vllaznis, ndosha për shkak të deklaratave që bëre në puntatën e fundit me të ftuarin Meridian Ramçoj. Tani nuk e di, ke reflektuar ndo pak, apo vazhdon të qëndrosh të njëtit mendim për Vllaznin? Nuk ka lidhje. E bukra është që në Shkodër, e duam futbolin dhe kjo mua më pëlqen nga gjitha. Që të kesh mendim ndryshe për gjërat, natyrisht është interesante. Futbolli në atë qytet që ka lindur, ka dhe reagime, si për fitoret, si për rezultatet, si për komentet në për studio. Rëndësishme është që ne duhet të kuptojmë që ky kampionat ende nuk ka vajtur në gjysmë. Ka dhe dy ndeshje që shkojmë në gjysmë. Unë kam thënë, mos themi mace pa e patur atë në thes. Që do të thotë? Nuk mund të dalësh kampion pa mbaruar kampionati, pa vajtur të gjysma. Në qoftë se unë keq kuptohem dhe kam pasur mbi 500 mesazhe këtë javë, përsa i përket kësaj, që them që kampionati nuk ka mbaruar dhe kampionati nuk ka vajtur në gjysmë, atëherë le ta kemë unë gabim dhe tjerët le të kenë drejtë. Unë mendoj që Vllaznia në ndeshjen e sotme mund të bënte më mirë. Nuk bëri atë që kërkoj, nuk ishte kreativitet në lojnë e saj, dhe duhet të merrte tre pikët. Kampionati është i gjatë, me Kastriotin, me Apolonin, me ekipet që janë nga zona frigoriferë, le të themi Skënderbeu, Bylis, të gjithë ekipet mund të lënë pikë. Nuk është asnjë gjë, janë ndeshjet e radhës. Edhe njërë tjetër e theksoj dhe e ritheksoj për ata që mendojnë që duhet festojnë para kohë, së shkohë. Mirë, paqe me tifozët e Vllaznisë. Jo, nuk ka lidhje me paqe, unë mendimin personal do t'a jap, nuk ka lidhje paqe. Qoftë unë them që kampionati s'ka mbaruar dhe Vllaznia nuk duhet festoj para kohë, dhe njerëzit më keq kuptojnë për këtë, atëherë ç'a të them? Unë do vazhdoj të diskutoj, siç kam bërë 25 vjet në këtë punë, duke folur dhe duke diskutuar. Çdo njeri ka drejtën e tij të reagojë dhe të thojë. Nëse mendojnë që janë kampion para kohë, unë them që është gabimi më i madh. Një, Zhupa, në fakt, këtë herë, jo vetëm që Vllaznia nuk e doli që ti marrë pikët e plota, po ashtu nuk e pam në lojën që jemi mësuar për gjatë sezonit të shohim skuadrën shkodrane. Pse mendoni që erdhi kjo, që është lodhjes fizike, apo ndoshta edhe kushtet atmosferike? Po ta lexosh me kujdes, do më thënë ndeshjen e sotme, janë dy aspekte. Aspekti i sulmit Vllazni, cili luajti në për zonat të blokuar nga skuadra e Kastriotit, me një mbrojtje normalisht me eksperiencë Kastriotit dhe me një portier shumë të mirë, që e dirigjoi shumë mirë ndeshjen. Kurse në aspektin tjetër, Vllaznia në ndeshjet direkte që ka pasur me skuadrën kryesuese, golat i ka bërë pothuajse me vertikalizime nga mes fusha dhe finalizimi ka qenë gjithmonë ke pjesa e 20 metrave. Ka pasur shumë gola, ka marrë rezultate shumë të mirë. Tani, eksperienca, du më thënë, e skuadrës, në këto momente, përveç merkatos që mund të futet, duhet të ketë gjera pikante brënda. Du më thënë, duhet zhidhjit marrë një sulmu si cili luan mirë në zonat boshe që i themi në ngana teknike. Du më thënë, ke zona e 20 metrave, ke zona e 16 metrëshit. Dhe dyta,
Në qovë se në këto situatë, Vllaznia do mundohet që ta zgjidhi situatën e ndeshjes vetëm në përmjet volumit në qëndër, mendoj që është e gabuar, sepse skuadrat cilat janë në renditje, por për të marrë një pikë, në Shkodër gjitha do mbyllen mrapa. Atëherë duhet ndryshuar strategjia, duhet ndryshuar situacionet e ndeshjes, cilat përbëhen nga 5 faktorë në drejtimin e ndeshjes, dhe trajneri mendoj që mas kësaj ndeshje do nxjerrë dhe konkluzionet e veta. Pjesa tjetër që është kryesore që përmendi dhe Xhafa, që thotë që janë 11 lojtarë, cilët kanë kristalizuar formacionin, por dhe ndrimet kanë qenë pothuajse të njëjta. Atëherë këtu duhet filloj të mendoj Vllaznia që përveç këtyre 13 ose 14 lojtarëve, mund të ketë lojtarë cilët nuk i marrin dot nga ana fizike dy ndeshje në javë, sepse kondicioni fizik dihet për këto momente qoftë klima, po qoftë edhe ndeshjet e ngjeshura, duhet mendoj që ta shtoj kontingentin e stolit dhe përveç 14 vetave që janë lojtarët e trajnerit që mund të jenë preferuar për çdo 90 minuta, të ketë 3-4 lojtarë tjerë që zgjidhin situatat e tjera. Mirë, kemi mbritur në fund të pjesës së parë, do të shkojmë vetëm disa minuta në publicitet dhe do të rikthehemi pas pak për të folur sërish për Vllaznin, por edhe për ndeshjet e tjera. Miq, kemi mbritur në pjesën e dytë të Ora Sport, do të vijmë flasim edhe për pak për Vllaznin dhe në fakt teksa po flitej dhe po diskutoj për të, po shikoja profesor Tufën që po e tund të kokën kështu në shenjë mos dakordësimit. Shiko. Çfarë ka profesor që nuk jeni dakord me opinionin e Zhupës? Kam bënë më rejtë që ky barazim u përjetu si dramë në Shkodër. Për mua nuk është një gjë normale, nuk ka pse se s'ka asnjë lloj drame. Barazoj, një barazim, krejt normale, nuk është barazimi i parë i Vllaznis, po në Shkodër sot ne kemi parë futbollin, nivelin e futbollit shqiptar. Pra, nuk ka skuadra të mëdha dhe nuk ka skuadra të vogla. Nuk ka në të 10 nga e para, nga Vllaznia dhe deri tek e fundit Skënderbeu, nuk kemi një skuadër që të imponohet tjetrit. Të gjitha rezultatet dhe ndeshjet tek ne janë produkt i episodeve. Vjen një firasi i Çinarit, pa me plase ai, gol 1-0 mbaroi loja. Pra, o një penalti, o një rast, nuk kemi ne skuadra që të imponohen, kundështarit ta zhveshin kuptimin teknik e taktik. Tani kthehemi ke Vllaznia. Sot, për shembull, Vllaznisë unë i pash një defekt shumë të madh. Që të shkosh ke goli, do të vi dikush të japi topin. Në tregoni ke Shkodra, kush është ai futbollist, ai playmakeri. Nuk e kanë dhe skuadra tjera, po ai playmakeri ke Vllaznia, që jep topin dhe ky e shënon. Nuk e ka Vllaznia. Rikujtoni një herë episodet e ndeshjes. Gurishta nga e djapa, cross kështu si alla anglezshe, po e kapi njëri ke zona, vite ky Isajevski duket në krahun tjetër nga e majta dhe ky një cross gjatë në i rëmuj, pra episode. Ne nuk dim të zgjidhim, pra Kastrioti u mëgjesh, dhe kjo skuadrë e parë, Vllaznia, në rastin konkret, nuk diti ta shvendoste, të krijon dhe ato koridorin e nevojshëm, or, se, priti një pritja i hidi, nuk spadi në e rastet, në i kushet disë qarë. Por të mos thonë pasaj që ndoshta kishte edhe në episod diskutushëm shumë në favor të Kruis, Kastriotit. Pra, ne akoma nuk, ne kemi më kollaj që katarojmë lojen e kundështarit, se sa të ndërtojmë lojen tonë. Kjo fillon nga e para, deri në fund, dhe pra ndaj përfundojmë ke ky. Po kriju një rast, e bëjmë një gol. Po su kriju, barazim 0-0. Ma dhe mbaron. Ky është me pak fjalë dhe në mënyrë të përmledhur në këndvështërimin tim, futbolin shqiptar deri më sot. Mirë, ne folëm shumë për Vllaznin, po Arbi duaj që të ndalemi pak edhe të komentojmë edhe Kastriotin, sepse realisht bëri një loj dinitoze në këtë ndeshje, po pam që kishte mungesa dhe me gjitha të prap nuk i vuaj ti ashtu si të shpritëm se do t'i vuon të. Tani, vëmëndja shkon përgjithsisht tek e madhja dhe pavarësisht se meritën e ka e vogle që ndalit madhen, ngele gjithmonë pak në lije. Duam po nuk duam, japim kohën
më të madhe skuadrës pretendente, po themi, apo skuadrës madhe. Mendoj disi ndryshe nga Tufa, besoj që duke përjashtuar ndeshjen e sotme që e parë si një situatë 90 minutëshe nervozët Vllaznis, sepse sot ndoshta për herë të parë kishin për detyrë të merrnin 3 pikët me çdo kusht dhe kjo i futi i bëri nervoz, ja bëri të detyrueshme të provonin me gjitha mënyrat, por ti ishin shumë konfuz. Thash jam kundra për një detaj se realisht më kanë pëlqyer për mënyrën se si kanë prodhuar, si kanë sulmuar, duke përfshirë këtu edhe Demirin që bën atë rolin e lojtarit pasit fundit, apo dhe lojtarë tjerë shkelin zonën kundështare me shumë futbollist, prodhojnë shumë, krijojnë shumë. Realisht një realitet ndryshe nga futbolli i skuadrave të tjera këtë vit. Kështu që besoj që janë me merit aty, por sot kanë marrë një goditje të madhe psikologjike. Besoj që i është thyera distanca sigurisë psikologjike, sepse në rastin më të keq janë sërish 7 pikë, sido që dalë nesër ndeshja Teuta Partizani, kështu që nuk kanë pse të panikosen, por kishin krijuar një situatë sigurie psikologjike me faktin që kishin 9 pikë nga ndjekësit më të afër dhe me këtë vionin qetë. Tani duhet të punojnë në kushte tjera më presuse. Komplimenta Kastriotit që të rikthehem aty ku e nisëm, sepse realisht ishin si një fortese pa thyeshme sot dhe bën gjithçka për të marrë një pikë. Për ta është mjaftueshëm një pikë në një transfer të tillë dhe e shoh Kastriotin si surprizën e këndshme të këtij sezoni për te Vllaznisë, që edhe ata janë aty larg çdo prishmërive të fillim sezonit. Ishte një ndeshje surprizash. Njëra ka bërë maksimumin e mundshëm, tjetra po endet mes zonës që mund edhe t'i çojnë në Europë nëse do provojnë ta prekin. Megjithatë Vllaznia ka treguar se di që këto momentet deri diku negative, këto ndeshjet ku ka humbur, është rikthyer shumë shpejt, pra nuk e ka vuajtur. Po s'është negativ, shikoj, barazim, pse patjetër duhet themi negative? Sepse Vllaznia pretendon shumë dhe ka një ndeshje me një rival direkt. Atëherë në këtë lloj koncepti, ka një ndeshje me Partizani luan nesër me Teutën. Dakor, mund të ngushtohet shumë diferencë. Dakor, po, dëshira është tjetër gjë. Mundësia është tjetër gjë. Pra, në këtë koncept që thoni ju, çdo skuadër që luan në fushën e vet duhet të fitojë me çdo kusht. Po. Varësi të objektivave. Çfarë objektive? Vllaznia ka të tjera objektive. Sa skuadra dini ju që duan dalin kampione? Po, do t'i numërojmë? Vllaznia 1, Durrësi 2, Partizani 3, Tirana 4. Tash një kampion. A? Jo. Laci. Laci 5. Laci, Kuksi dhe Tirana në heshtje deri diku e kanë pranuar që janë larg titullit. Kushta? Në heshtje. Nuk e di, drejtuesit e Tiranës, edhe pse janë ja 15 pikë larg, thonë ne prapë luftojmë për titull. Drejtuesit e Durrësit thonë luftojnë për titull. Derisa matematika ta lejoj, gjithmonë kështu do thuhet, por ama është e kuptueshme që janë larg vendit. Atëherë nuk, shiko, është e pamundur, sepse historia e futbollit jo shqiptar, po dhe botror, nuk ka treguar ndonjë, mund të jenë raste unikale të rradhë që 36 nesër ti fitosh. Nuk ndodh. Pra, duhet të mësosh dhe nga humja duhet të mësosh. Prandaj them që në Shkodër nuk ka pse të përjetohet kjo humbje. Ata e madhe, se humbi Vllaznia i pikë. Çfarë lidhje ka kjo? Ka dhe ndeshje tjera, siç i ka marrë dhe tjera. Pra gara vazhdon. Në të kundër bëjmë garën këtu, ndajmë ato trofe që kemë. Dupa, kishit për qëtuar njësë? Në aspektin teknik, mendoj, ka analizë 90 minutëshe, që mund të themi për ndeshjen e sotme, që nuk mendoj se një pikë është normale, që mund të ketë humur 2 pikë, do mëse mendoj fitoren, po mori një pikë. Kurse në aspektin tjetër përsaj, duke bërë analizë për gjitha javët, Vllaznia do komplimentet e veçanta, sepse fillim kampionatit nuk ka qenë në këto objektiva. Mendoj që e ka forcuar grupin nga ndeshja ndeshje, ka fut një filozofi shumë të mirë trajneri i cili ka ardhur në skuadër, ka fut mentalitet profesionist, po të shikosh edhe punën që ka bërë trajneri me stafin, prandaj thash për pjesën e volumit, Bashkimi 1 minuta që deri në fund ta. Dhe dyta, po të shikosh sot ka bërë volum goxha, qoftë në pasime, qoftë në frapim, qoftë e ka presuar skuadrën e Kastriotit në gjysmën fush, por ajo që është më kryesore, mendoj që eksperjenca e disa lojtarëve të fuqishëm të Kastriotit, leximi shumë i mirë i trajnerit të Kastriotit skuadrën
e Vllaznisë që dihet që do lozte në Sulm, terreni që ka qenë favorizues domethënë për skuadrën udhëtuese, gjitha këto ishin dizavantazh Vllaznisë. Kurse pjesa tjetër pasaj e playmakerit dhe lojtarëve të cilët janë cilësor, dihet që në këtë moment nuk mund djesh lojtar cilësor playmaker. As sulmus shumë të mirë. Në lojë në ajër, Kastrioti ishe shumë i fort. Po jam dakord, atë e ndryshimin situatës. Ndryshimin situacionit, kjo është. Shumë më shumë, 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 jam dakord. Kros nga kra. Problemi ishte që Vllaznia vazhdonte e kërkonte me kros. Dhe duke mos pasur edhe lojtarët të mbasa i dilaverës, ose i meri, ose nga nga tjetër hoxha, që janë lojtarë cilët varet, kanë goditin me kokë, dhe krosat janë të sakë, njëra tjera alternativa, se si të gjeni të nëzirin në atë, gjarë për nga vrima, nuk shikojë, do pëtër, nuk ishte muri, nuk luhe që të kryote që të bërë. Atë murin e bërë dikush. Por unë për momentin, Vllaznia do fjallet më të mira, sepse është skuadrit cila ka e të kërca. Zhupa, i piti e kisha këshu, është Vllaznia shumë mirë dhe janë tjera shumë keqë, apo janë tjera shumë që një dojtë Vllaznia? Nuk shasë, Vllaznia shumë mirë, se pikët sta pikët për momentin ka marë dojtë. Për nivelli futbolit tonë djeta një se se thamë, 6 skuadra pretendojnë dalin kampione. Po pretendojnë sepse një gjeshe shumë e madhe, dyta mentaliteti, një objektiva me që kanë skuadra, nuk mendoj që kanë mundësi reale. Për momenti, Vllaznia është vënd parë, 7.8 pikë larkë vëndit 2, tu që është pozitive kjo pjesë. Xhafa, po? Jo, arrojmë dhe diçka që, ashtu si që përgatit Vllaznia ndeshën e përgatit dhe Kastrioti, ka një trajner me eksperiencë dhe normalisht dhe ajo... Mësoj edhe nga ndeshje e parë... Ajo mënyrë që pëllun të Vllaznia me krosa nga kratë, është diktuar dhe nga Kastrioti duke i lënë apsira shumë të vogla. Duke ungjesh në qëndrë. Duke ungjesh në linjat e qëndrës dhe duke i leju apsirat në kratë, duke e ditë që e ka armë të fort vetën, duke i pas lëtarët më shtatë lartë, se sa lëtarët e Vllaznisë. Sepse një lojtar, Vllaznia ka dhe një humje nga momentet e parat kampionatit, që është Dunga, që është një lojtar shumë produktiv në lojë në ajer, në zonë, dhe i ka zgjidhur shumë situata, që sot nuk e ka. Dhe është me një minutë. Masë edhe ndrime duhet ishim bërë më shpejtë, të shkodë. Po shë e që të thash parë, ka pak si një mangësi. Do më thënë, Darit, që duhet operon të përmendimin time dhe edhe ndrime. Masë edhe Kalaja mund t'ishte në i moment tjetër, më shpejtë në kushën e lojës, dhe kjo që të ndërshodë, gjeshja ekipit kundështar, duke futur element tjetër, mund t'i jepte një tjetër ritëm ndeshjes. Jam shumë dakord. Sepse rastet ishin me pikatore, nuk ishte rast. Aty ishte parkuar ato buzi. E garantojnë ato që kanë në stol të Xhafa dhe në fakt... Mungesa alternativeve. Si doj që tjetë rezultati, ka pëtë njëtët ndrime. Kjo është një mangësi për një ekip që do të dali kampion. E me qënë se tani në stol, skuadra e Vllaznisë ka një ish lojtar të Tiranës, Arbi, Laci, në të kohë kur Avdia i ka ardhur tek Tirana, ju keni qënë pjesë e Tiranës, nuk e di si eshin i këtë transferim të Avdijajt nga Tirana tek Shkodra. Mendoni që ka shpresa për këtë lojtar që nuk pati as një minut në kampionat me Bardheblut? Do të japë me shumë diplomaci për gjigjen. Jo, ne e duam pak shqeto për gjigjen, jo me diplomaci. Avdija nuk ishte dhe asë nuk është në shijet e mija personale, asë nuk e doja të vinte në atë periudhë. Ka qënë blerje juaj, dhe kjo është sënë? Nuk më ka përqyër, asë përsa e një a para se të vinte këtu, asë për e cërine e para e sezonit fundit apo dhe më ljarë këse kaq, për statistikat që ka apo dhe gjithë parametrat që ka, ka qënë dikur futbolist për mëtus, po kjo nuk mjafton për të qënë një realiteti bukur në futbolin tonë, që unë besoj që është i futbol me nivel. Kështu që besoj Vllaznia ka gabuar, me fituar ka dalë Tirana që ka hequr një barë nga vetja, sepse i futbolisti nuk kishte marë, nuk bërja zgjë as tek kampionati i 21 vjeçarve, ku u aktivizua me skuadrën 21 vjeçarve, kështu që besoj është një gabim i bërë nga Vllaznia, më jetë ndoshta bërdarit që ka punuar me të në Gjermaninë e shkuarën dhe një më mirë, por sërish kam parë që prej ditës pare deri më sot minutash të reduktuar për lojtarin, krahasimisht me ditët e para. A kishin lojtorat e vetë jarë? Po. A ka ardhë Abdija në ekip? Po. Edhe? Pa përqimin e drejtorit ka qenë? Po, në klub, nuk është se unë isha one man show që vendosja për çdo gjë që hynte apo dilte. Përqimin e trajnerit? Klubi funksionon në patjetë që të trajnerit, por ka dhe një hierarki më të lartë. Ka dhe instancët tjera, është presidenti, ka dhe
pjesëtar të tjerë, stafi teknik. Xhafa këtë në kohën nuk e ti. Edhe për ta ngacmuar. Xhafa, keni qenë dakord ju apo jo? Jo, foli tamam ai. Statistikat gjërat janë. Edhe për ta ngacmuar Xhafën. Se kemi bashkaluar atë situatë. Besoj mjafton si përgjigje apo Jo, unë pyes nga që s'kam punuar në klub dhe nuk e di si funksionon. Po të kisha punuar nuk do të pyesja, prandaj të bëj këtë pyetje. Pra, Laci nuk e konsideron dështimin e tij Abdien, sepse thotë nuk ka përgjigje. Nuk kam, nëse do kisha të pranoja në futboll, ka absolutisht edhe lojtarë që dalin dhe lojtarë që nuk të dalin, ka baste të umbra të fituara edhe më tepër. Edhe më shumë investime, edhe më tepër kosto financiare. Rastin konkret, një lojtar që ka patur dikur një CV të mirë, por një ecuri jo të mirë në dy sezonet e fundit, gjithë cila në pikpamjen time në përzgjedhjen e një lojtari është determinante. Është shumë e rëndësishme të kuptosh nga vjen dhe në çfarë formë vjen për të përshtatur ose jo më pas me projektin ku do shkosh të punosh. Një për ta mbyllur me Vllaznin, Megi dua një koment fundit nga ti, tani ti si specialiste e sulmit që e bër, mund të na flasësh për këtë repart edhe Vllaznia në 5 ndeshjet e fundit ka 4 gola. Mos janë pak për një skuadër që pretendon titullin? Përket... Ka shënuar vetëm nga një gol në ndeshje, në këto 5 të fundit. Përsa i përket në ndeshje sotme, poshtë në ndeshje edhe poshtë një Vllaznia të për konfuze në vëprimet e saj, sidomos pjesa e sulmit. Një Kastriot që kishte shku për t'i marrë gjithçka Vllaznis dhe i arriti ta merte. Një Vllaznia që në gjithën nuk shpreju ato që ka shpreju në ndeshjet e tjera, ku ka luajtur shumë mirë, ka dominu lojën. Edhe morë një barazim që nuk kam pse ndikon të ekipi, por gjithsesi, si duket, kjo vendi i parë ka filluar të japi ndikimin e saj të Vllaznia. Për pyetjen që të bëra, se edhe ti i dredhove pak. Për statistikat në sulm të golave flasim. Mua më pëlqen diçka te Vllaznia, sepse shënojnë të gjithë lojtarët, edhe po t'i vesh re në të gjitha ndeshjet ku kanë shënuar. Shënojnë, po nuk shënojnë shumë është ideja në këto ndeshjet e fundit. Por po t'i shohësh kur shënojnë të gjithë festojnë njëjtë. Mendoj se mungon ai lojtari që jep asist, siç thanë dhe të tjerët, edhe ai lojtari që tjeti qetë para portës. Po shënuan si preferuar tek skuadra e Vllaznis? Cili është për ty? Të në drejtë nuk është se kam ndaj sulmues të preferuar, më ka pëlqyer shumë ai Da Silva, është një lojtar shumë i mirë, po në pozicionin që luaj edhe unë. Në ndonjë, okej, e lëm Vllaznin, po të paktën në kampionatin shqiptar, duhet ta kesh një sulmues që e ke deri diku model, apo shikon për te i Shqipërisë? Të në drejtë, unë gjithmonë kam shikuar për te i Shqipërisë, kështu që idhulli im ka qenë gjithmonë Cristiano Ronaldo dhe jam motivuar gjithmonë nga ai. Mirë, shumë lart pas ke shkuar. Ne po. Duhet të them dhe një gjë Albana sot domoshem, ajo që nuk më pëlqen ndeshjet se nuk është finale e kampionatit botror, shtrirjet në futboll. Po shikohet në takimin e sotëm, me që jemi në fazën e zhvillimit të ndeshjes, ka shumë shtrirje në fush, cilat e dëmtojnë lojën, ëh, sepse futbolli është një lojë e bukur që ne ta shijojmë të gjithë. Po filloi të domethënë kampionati, në pjesën e parë nuk e kemi pasur shumë. Duket që ashpërsimi, egërsimi, ardhja e dimrit futbollistik, le të themi, që skuadrat duan të kërkojnë dhe rezultate, lojtarët fillojnë që duhet marrin maksimumin, duke ushtrir her pas here duke bërë një teatër shëmtuar. Po ta shikoje sot e Vllaznia me Kastriotin, më shikoje domethënë her pas here lojtarë që e tepruan, e egzageruan. Mbase shkojnë ndonjëherë deri në shpifjet, nuk është bukur, sepse kjo lojë është e bukur që ky produkt ta shijojnë njerëzit. Qofse ti rrëzohesh çdo 3 minuta dhe bën atë punë, nuk është gjë, sepse kjo do të ndodhë javën tjetër. Ne duhet bëjmë një kulturë. Më imend një lojtar grek, Borboqis, vajti në nga AEK Athinës, vajti në Premier Ligën Angleze. Ishte shumë interesante, se ishte mësuar tek AEK Athinës vetëm dhe vajti te Leicester. Edhe thoshte në intervistë në Greqi. Ai vetëm hidhej. Bënte të hatër. Kur vajte në Angli, thotë, bëra hedhjen e parë në futboll. Mu duk, mirë që më shanin tifozët kundështar, po më shanin edhe tifozët e mi, më shanin shokët e ekipit. Mu duk sigur u hap toka dhe vajta deri poshtë në kore në bërthamën e tokës. Pra, në qofë se ne duat që të shkojmë edhe këta futbolistë nesër pas nesër, të luajnë futboll në madh.
Nuk mund bëjnë tani çdo 5 minuta sikur i syet shtylla kurrizore. Duhet ta shikojnë futbollin. Profesor Bashkimi më reagon. Ke shku shumë larg ka Anglia. Zbriti çik. Po mirë, më ta shikojmë çik, ne duam shikojmë gjithmonë që ta përmirësojmë këtë lojë. Sepse është një lojë që do bëjmë më të bukur. Sepse javën tjetër do ketë nevojë Kastrioti, do bëjë ekipi tjetër. Të njëjtën teatr. Kjo nuk është, duhet futet si kulturë, duhet futet si kulturë. Është futbolli shqiptar, ë? Është dhe lodhja, jo. Ky është futbolli shqiptar. Dakor me lodhje, lodhje shkojnë që organizmi nuk i marrin gjithë të pushojnë. Sepse ka dalë në plan të parë sot, është dhe rezultati. Nuk llogarit njerëz si luajtë. Okej. Ka ndryshuar mentaliteti dhe të gjithë luftojnë për rezultatin. Ne gjithë bashkë duhet jemi protokoll dhe ndihmojmë që lojën ta bëjmë më të mirë. Futbolistët dhe trajnerët le të kenë rezultatin, por mua nuk më heq dot njëri mendimin që të jap mendimin tim personal se si e shikoj unë nga divani i shtëpisë. Dakor, pra, dakor. Ndeshje. Po, dhe si duket ajo? E bukur apo jo? Ky Xhafa e ka mentalitet dhe këtë mentalitet ishte mos e humb derbin. Prandaj nuk shohim ndeshje të bukura ne. Sepse ky themi, Vllaznia duhet të fitojë patjetër ndeshje. O zotëri, produkti kryes sot unë nuk duhet hum. Produkti më i shitur në planet është Premier Liga. Unë dhe ti që jemi spektatorët, po, që duam të shohim një spektakël, nuk e shohim dot. Dakor, më dakor. Ne me këtë produkt nuk shesim dot në treg. Produkti më i shitur në planet është Premier Liga. Nuk është as Liga 1, nuk është as La Liga, nuk është as Serie A, nuk është as kampionati grek, e ku diun hungarez. Pra, ç'a bëjnë këta njerëz? Luajnë futboll dhe nuk shtrihen. A mund ta bëjmë të paktën miniaturën ne ta provojmë? Imson Zhupa këta. Nuk e di kush imson Zhupa. Apo imson edhe Xhafa, unë nuk e di kush imson. Në stërvitje ata bëjnë atë. Besoj se janë edhe shumë halka të tjera që ndikojnë te kjo pjesë, edhe përmendi Sulca Premier Ligën, po Premier Liga nuk ka presidentë të tjerë që krijojnë një lloj presioni tek trajnerët. Prandaj dhe trajnerët duan më shumë. Sulca ka shumë drejt. Po e do ndodhi kjo punë që në janar deri në qershor. Do ndeshi do shtrihen. E ke parë ndonjëherë atë që del ai njoftimi komisionit disiplinës? Që. Donohen 2 nga superiorja dhe 30 ke 3. Tani ku mësohet ajo që po pra po, po në këtë moment që po flasim, se tani po flas edhe me 18 vjeçar, 17 vjeçar, ka guxim, ka guxim të godasim me grusht. Bashkim, në këtë moment që po flasim, prandaj janë dhe studio televizive për të përmirësuar dhe lojën dhe për të bërë një debat. Tani atje po dëgjojnë edhe 15 vjeç, edhe 17 vjeç. Nuk është futbolli ky. Futbolli është me gjunje, me luaj futboll. Po ushtrive nuk ka asgjë. Ke të drejtë, po nuk ke. Çfarë po them? Ne nuk jemi mesazh. Duhet të zhvendosemi tani tek një tjetër temë, duhet kalojmë pak tek. Nuk urxojmë pak të këta tjerët. Te Kuksi nuk pam kaq shumë stimulime te ndeshja Kuksi Bylis, ndryshe nga Vllaznia Kastrioti të paktën. Nuk e di Tufa se si të dukë jo ndeshje, Kuksi të paktën të tregoi një lloj force sepse nga në një moment në disavantazh arriti ta kthejë lojën. Kjo ishte që në letër, domethënë dihej se Kuksi ishte favorit. Patjetër që po, sidomos në këtë situatë që ndodhet Bylisi. Në një farë mënyrë përfundimi më i drejtë, pa çka se Ballçi ishte e para që kaloi duke të zgjoj Kuksin. Në fakt Kuksi, defekti i Kuksit, dhe unë jam shumë kurios, e kam bërë pyetjen disa herë dhe nuk i gjej dot përgjigjen. Se Kuksi ka marrë 15 lojtarë të ri dhe nuk ka arritur dot të bëjë skuadër. 15 lojtarë të mirë të ri ka bërë, po nuk e gjep dot si ka mundësi tani. Që po ti marrë një nga një këta futbolistët e Kuksit kanë nivel shumë të lartë. Defektit ke Kuksi është që ende nuk është bërë skuadër, nuk është krirë. Natyrisht kjo do kohën e vetë, po 16 javë ikën, nuk e di a është fitoria e dytë të radhës i pas asaj të fjerit, nuk e di a do të arri Kuksi të arruaj këtë ritëm, kontingentin e ka shumë të mirë. Kavo do ketë për vitin tjetër, mendoje. Vitin tjetër ikin këta, se kemi zakone, i vitin marrë dhe vitin tjetër i ndërojnë. Teknikisht nuk realizohet dot. Marrë 15 lojtarë dhe të kërkosh për 3 mujtë kolaudor skuadrë. Nuk ka qenë fakt edhe në sezonin e shkuar diku te 12-13 lojtarë. Nuk realizohet nga ana teknike, kështu që trajneri ka marr maksimumin. Po pra po për këtë moment vjet kur ka mbaruar faza,
ka qenë Arbër ndihmo, ka qenë 8 pikë përpara Tiranës. Mas e ka projekt afatjas. Dhe ishte skuadër më e mirë e vjetër. Ajo diçka, padyshim, po e thash, e kishte, domethënë kishte epërsinë në pikë. Sot Kuksi për shembull është një skuadër e re, domethënë që këtu fillon analiza. Tashi ne Arbër, Kuksi, po replikë. Po vjen analiza. Kuksi vjet më i mirë se sa ky si vjet. Patjetër që po. Tirana më i mirë vjet se sa ky si vjet. Patjetër që po. Nuk e është përpara jemi, ëh. Si vjet këtë Vllaznia me Partizani. Kto pas analizat gjata po. Jo, po dakord. Si rregull, se kemi dhe Erionin ai thotë Erioni këtu ç'a bëhet, a mendoj për titull. Shiko, edhe Skënderbeu i vjetshëm është shumë më i mirë se sa ky Skënderbeu si vjetshëm. Një nga gjërat, edhe Dylli si i vjetshëm është më i mirë se sa. Me që kemi mendim me trajnerin, ai e di sa vrapojnë me kronometër në dorë, edhe ç'a gjetën. Po, dakord, po flasë për Erion. Nuk është problem se sa vrapojnë. Kjo që thot Tufa, kjo e ndrimit lojtarëve çdo vit, është një handicap dhe për trajnerin. Sepse do një kohë gjatë që ti të asimilosh ke lojtarët, idetë tuaja, si pretendon që të luar, dhe në momentin më të mirë që skuadrat fillon përgjigjet, ti duhet fillosh të punosh me 15 tjerë nga e para. Një vjen nga një kampionat Maqedonas, një vjen nga kampionat, ata 15 mbaj, këto dhe 3 të tjerë. Pse i heq ata që ke? Shiko Partizani. Është problemi i kontratave afatshkurtë. Shiko Partizani. Që nuk ka bërë lëvizje Partizani. Nuk si menaxhohet pra. Tjetër. Ky është problem mentaliteti. Ky është. Ësishme dy kampion këtu, pse lëvizën? Për te asaj tonës, po duhet që të krijohet një filozofi e re. E ngjashëm atë që bëri Skënderbeu, ose nuk kanë vetë bën shpikje, më duhet të kopjojnë modelin e suksesit. Një nga gjërat që thonim përpara se të mbyllim sezonin vjet ishte që ishte momenti që Tirana të fillonte një cikël. Një moment ngjashëm e kishte Partizani një vit më parë. Që do të thotë, ti ke një skuadër fituese, ke një strukturë fituese, përmirëso, rregullo, edito sa duash, merr, po pa e pritur, pa e prishur dhe pa e prekur boshtin kryesor që nga drejtimi, që nga orientimi e më pas tek raportet cilësore që skuadra ka. Përmenda Skënderbeun sepse është realisht një histori suksesi, jo vetëm në marrëdhënie me futbollin vend, por edhe në marrëdhënie me futbollin në prezantimet ndërkombëtare europiane. Kështu që me shembull suksesi aplikoi duke i përshtatur dhe me mentalitetin apo me kontekstin tënd, sepse nuk është njësoj ti jesh në Korçë dhe ti jesh një klub në Tiranë, përshtati dhe vijo punën. Kuksi gaboi që në momentin që prishte një skuadër vërtet shumë të mirë, për shumë arsye fituam ne, por dha ata ishin realisht një skuadër shumë cilësore vjet. Bëri një evolucion duke nisur nga e para në kohë rekord, kujtoi e bën skuadrën në 48 orë duke marrë futbollist mirë, por dhe jo në pjesë ndryshme të skuadrës. Jo të gjithë janë të mirë, sepse nëse do ishin gjithë mirë, patjetër që do ishin më lart se sa aty ku janë. Më pas ishin të detyruar të improvisonin, kështu që i shoh të rrezikuar sepse krahasimisht me çfarë kanë bërë në këto 8 vite, shoh për herë të parë Kuksin jashtë pretendimeve madhore për titull, po themi, duke patur parasysh distancën, sa ata ndoshta dhe mund ta marrin veten, por i shoh disi të ndryshëm. Presat janë të vogla. Nga skuadra nga i Kukës, po themi që kemi parë në këto 7 apo 8 vite. Po, kanë qenë gjithmonë aty. Pretendonte deri në fund. Kanë qenë absolutisht gjithmonë aty dhe pretendent për të marrë vendin e parë pavarësisht se vetëm në një rast se kanë fituar, por kanë qenë gjithmonë aty. Kështu që e shoh konceptualisht të ndërtuar gabim në fillim që përprishje se mëtej dhe do të vuajnë me keqardhë dhe mund të vuajnë pasojë në moment. Jo, Sulce, ruajet lutem se jemi për publicitet. Më vjen keq që respektojmë sponsorat. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e tretë, profesor Zhupa, do të flasim tani për një ndër sfidat, ose më saktë sfida që premton më shumë spektakël paktën në këtë javë, është ajo midis skuadrës së Teutës dhe Partizanit, sepse janë dy rival direkt në atë pjesën e kreut të tabelës, po luftohet për vendin e dytë, kështu që janë në një moment ku kërkojnë që skuadra e Vllaznis të ngecë dhe ato të përfitojnë, kështu që pa dyshim interesi është aty apo jo. Po, mendoj që Partizani edhe Teuta të dy nga ana psikologjike skuadrat janë mirë, domethënë se kaluan dy ndeshje me sukses. Partizani
Mendoj që edhe në Durrës, në qofë se do marrë një barazim është brënda objektivit, kurse Durrësi, në qofë se do marrë barazim nuk është brënda objektivit, nga pikpame filozofike. Përsa i përket pasaj klasifikimit, do e luftojnë të dyja skuadrat, mendoj do luen me sistem sulmi që ta fitojnë ndeshjen. Kote fundi Durrësi ka dalë një filozofi tjetër, duke dëgjuar dhe deklaratat e Martinit, që ne kemi prodhuar ndeshje, po kemi marrë barazime, kemi prodhuar lojë, domethënë. Kurse kote fundit po marrim rezultat. Kështu që mendon ndryshon filozofia e trajnerit për të marrë përsëri rezultat. Kurse Partizani është më stabil për sa i përket qëndrueshmërisë së ecurisë, e mori ngadalë në fillim, duke mos u futur merkato, duke konsoliduar grupin brenda klubit dhe ajo që është më kryesore kohët e fundit Partizani del në sipërfaqe dhe del shumë mirë, sepse edhe prurjet që po diskutonin dhe tani mund të jenë edhe dy prurje shumë të mira cilësore ke Partizani që mund të japin goxha frymarrë, qoftë në repartin e mbrojtjes, po qoftë edhe në repartin e mesfushës. Objektivi është që nëse do marrë këtë ndeshje Partizani, pastaj duhet favorit kryesor për titull. Xhafa, është disi më avantazhuar skuadra e Partizanit, ndoshta për shkak edhe të moralit që e ka sigurisht më të lartë për hir të derbit që fitoi, apo nuk është të thënë? Jo, mendoj se është situatë e barabartë nga të dyja kampet. Dhe jas moralisht, jo. Për moralisht, jo, jas, dhe Teuta vjen nga një fitore shumë rëndësishme në fushën e Kastriotit, që është një fushë shumë e vështirë, ku ka fituar vetëm Vllaznia përpara Teutës, më sa di. Kështu që moralisht të dyja skuadrat vinë në mënyrë të barabartë, janë vendi 2 dhe vendi 3. Moralisht janë të dyja akoma më të avantazhuar duke parë edhe barazimin e Vllaznisë sot, që të dyja duan ta kapin këtë mundësi, që ta afrohen sa më shumë. Dhe do jetë një ndeshje e luftuar, po prap kanë frikë se do jetë si ajo e derbit ku do futen në lojë që mos të humbin, që të ruajnë dhe pozicionet që kanë, mos krijojnë ato distancat. Krejtësisht ndryshe nga ajo çfarë tha Zhupa. Tufa, tani Teuta, në fakt, nuk ka humbur asnjë ndeshje me skuadrën e Partizanit që prej marsit të vitit 2019. Mendon që ka një lloj ngërçi psikologjik skuadra e Partizanit përballë Teutës, duke marrë parasysh statistikat? Nuk i besoj këto statistika. Patë në këtë kohë nuk duhem besuar shumë. Ka një problem. Nëse ndeshja nuk del barazim, ka një gjë të mirë patën, se nga 6 pretendente... Kemi një problem, Tufa, me mikrofonin, shtu që do t'a kaloj fjallën, është po. Edhe pak më vonë, ta marim edhe përgjigjen tuaj. Si se kjo, në qëfëse... Qëfëse ndeshja fiton njëra apo tjetra, do më nga 6 pretendente... Sulce, nuk dëgjohet Tufa në transmitim, shtu që... Tufa nuk dëgjohet, po do më thënë nga... Qëfëse ndeshja nesë nuk delë. Nuk fit, dhe është barazim. Po pse ngelin 5, pse si e bëm? Sulce, më fal, po bëjmë një diskutim që nuk e gjojnë njerëzit në televizion. Ok, dakord, unë mendoj atëre që do të jetë një ndeshje e vështirë për dy skuadrat, por do luhet paktën ai futbolli që le të themi futbolli fair, sepse mesazhi është edhe nga drejtuesit, që gjithmonë kanë zhvilluar ndeshjet mira dhe fiton me i miri. Besoj që do të jetë një takim ku do themi, le të themi, arre forte kampionatit, nga ato arrat e forta që nuk thyen. Të dyja janë skuadra që kanë element mirë në përbërjet e tyre. Besoj që është interesante sfida sepse të dyja janë në kulmin e moralit. Partizani vjen nga derbi, nga disa rezultate dhe pozitive, nga ana tjetër vjen edhe Teuta, e cila me Martinin vjet arriti të martë, cili trofe, por po ngre, jo vetëm lojën, por dhe kokën, dhe po vjen aty që të rëgoj që, shiko, edhe këtë kampionat unë kam objektiva real. Mos harrojmë që Tirana pati probleme në kup, në superkup me Teutën. Por forma e ekipit mund të bjerë. Pra, Tirana e mirë vjetë, pati probleme me Teutën. Por Teuta tashmë është dhe përforcuar. Ka marrë dhe Bregun dhe disa lojtarë tjerë që janë më të mirë. Pra, mos e shikojmë Teutën këshu. A duket që ekipi po shkon dhe po
se më seriozisht drejt objektiveve që më para nuk I ka pasur, ose le të themi kampionatet e tjera nuk I ka arritur për sa I përket titullit kampion. Unë shikoj që do jetë deri në fund në garën për titull. Ndryshe nga skuadra e Partizanit, por edhe e Teutës, që sikurse e tham këtu vjen me moral sigurisht të lartë për momentin, pasi vin nga fitore, nga ana tjetër Tirana dhe Laçi do të përballen në të tjera ndoshta kondicione psikologjike apo jo Laçi, sepse edhe Tirana vjen nga një humbje, por po ashtu edhe Laçi nga një barazim në një skuadër inferiore dhe një humbje më parë nga një po tjetër skuadër inferiore, kështu që do të kërkojnë padyshim të dyja ekipet fitoren. E shoh si një ndeshje që mund të jetë përcaktuese për skuadrën që mund të marrë një rezultat negativ, sepse mund të shoh të largohet më shumë nga objektivi madhor titull, ndërsa në krahun tjetër për skuadrën që do fitojë do ta shohë veten në garë dhe edhe pjesë e grupit skuadrave që do të rivalizojnë me Vllaznin që tani më e shoh si të distancuar dhe si pretendenten kryesore në këtë garë të shumtë me disa skuadra që pretendojnë. Të dyja dhe Tirana dhe Laçi vinë në një situatë siç ju përmendët as pak të favorshme për sa I përket përjetimit, pasi Laçi mori vetëm një pikë në dy përballje me Apolonin dhe me Skënderbeun, ndërsa Tirana u mund në derbi me Partizanin. Kanë mundësinë për të rimarë veten, kanë mundësinë për të kaluar atë situatë negative. Nuk di të them kush është favorite, sepse nëse Tirana luan në shtëpi, Laçi në krahun tjetër ka një skuadër vërtet kualitative me lojtarë cilësor, pavarësisht se nuk janë shprehur ende ashtu siç unë mendoja në fillim apo si dha ata besonin në raporte me objektivat. Do të jetë bukur ngjashëm si ajo e pasdites, të dyja do të jenë mund të cilësojnë thonjza si finale për sa I përket ecurisë në vazhdim, kështu që janë të dyja ndeshje për të parë dhe besoj do të jenë përcaktuese. Me që kishe një pyetje? Studio, jo, dakord, për këto ndeshje se do I shikojmë nesër, do I shohim kuriozitetet. Unë duhet të shohim një kuriozitet me Arbin, se nuk e kemi çdo ditë këtu. Pse roli I drejtorit tu në Shqipëri është, le të themi, kaq një rol i cili kudo nuk konsiderohet, lëvizet, nuk pyetet. Qoftë shikojtare Lazio, shikoj kudo emra që kanë qenë më para, Galiani. Jo, Bashkim mos e bëj ashtu, më le ta mbaroj më burrë. Më le ta pyes. Jo, jo, në rregull, e marr vesh, po, dakord me, mbase unë dhe unë e di, po duhet ta pyes edhe për ata njerëzit, sepse ne nuk respektojmë as trajnerin, as lojtarët, as policët, as gazetarët, as drejtorët teknik, asnjë nuk respektojmë ne si njerëz. Ta pyes njëri të njeriu, çfarë roli ka? Në rol këtu apo është vetëm sepse ky djalë bërin punë mirë, zori kampion, ka pas problemet e veta, ka bërë gabimet e veta, po nuk e di si është këtu në Shqipëri. Do të pyes. E para është roli i ri. Po valla do të pyes sepse ka pas 1001 gjëra në emisione të tjera për ty, pse si qysh. Prandaj dua një përgjigje. Momentin që u largova shumë fisnikërisht. Të tilla kam karakterin, dhe duke qenë se njët nuk kam puthur shumë logo, kam puthur vetëm një fanel, sepse jam e konsideroj vetëm çunë të shtëpisë, nuk kam shëtitur kështu, lule, si sekondën mund të ketë ndodhur rëndom. Zgjodha të mos thoja gjëra të cilat nuk kisha as pse ti ndaja me publikun, po mirë, po modern edhe drejtorët të shëtisit. Jo. Njerëzit ose trajnerët futbollistë. Të shëtisësh është pjesë e profesionit. Të puthësh çdo fanel të cilën vesh nuk është më, pastaj flasim për mungesë karakterit, më dalim dhe në për tema të tjera. Kështu që unë njoh veten si njëri me karakter dhe për këtë pjesën I ri për Zot fjalës që po them këtu që jam I lindur dhe I rritur në atë klub dhe do dua atë klub gjithmonë. Mund të punoj kudo, por dashurinë time të parë në futboll kam atë klub. Po pse doja ta bëja edhe shumë personale. Dhe kësaj që ndroj. A vlerësohet të vendojë toja? Kjo që ishte pyetja ime më parë. Njërisht për parantezë. Për parantezë. Për dalur të profesionit, është pa diskutim një profesion I ri në Shqipëri, sepse nëse ka ekzistuar më parë si drejtor teknik, të paktën nga larg apo dhe kushdo që ka prerur të pjesën ka qenë më tepër një njerëz që ka dualizuar me trajnerin në pas ka qëndruar I gatshëm për t'i marrë vendin etj. Duke njohur historinë e futbollit të para 10 viteve në Shqipëri. Ndërkohë që në vitet e fundit është
marrë, është huazuar dhe më vjen mirë që po aplikojnë pothuajse të gjitha klubet, një post të tillë që ndihmon dhe koordinon të gjitha strukturat në klub dhe raportin me presidentin apo me drejtues të klubit. Është një pozicion i rëndësishëm në raport me ndërtimin dhe me menaxhimin e përditshmërisë të stafit teknik, të skuadrës, të raporteve me pjesëtarë të tjerë të klubit, sepse nuk mjafton të kesh vetëm një trajner me ndihmësit e tij dhe të kesh një president që mbulon dhe shpenzon etj. Pra, duhet jo vetëm kaq, por dhe ajo që presidenti Tiranës ka thënë, më ka thënë dhe mua, por ka thënë dhe publikisht, disa drejtori, shumë drejtor, jam absolutisht dakord, po duhet ndërtuar drejtorit me njerëzit e duhur në ato drejtori, më pas përcaktohen drejtorët që menaxhojnë ata për të krijuar piramidën që është funksionale jo vetëm në Shqipëri, por kudo. Arbër, duke nga qoftë nga kjo përvojë që ke patur ke Tirana, por dhe nga përvoja që ke filluar, përvoja e re tek liga. Sa larg janë, a kemi arrit ne, ose sa larg jemi nga ajo e ashtu quajtura klub? Kemi ndërtuar klubin në aspektin institucional. Institucional, pra. A funksionojnë klubet tona? Apo thjesht kemi presidentin, kemi dhe trajnerin dhe mbaron historia? Bashkim, në respekt të pozicionit që aktualisht kam, nuk mundem të përmend emra klubesh, sepse do duke sikur harroj. Por në një situatë tjetër, jo, isha shumë mirë, po, ja ta zhvilloj logjikën. Pa diskutim që klubet Shqipëri kanë bërë hapa shumë të mëdhenj dhe hapa shumë të rëndësishëm në ndërtimin e institucioneve, për mënyrën se si komportohen me publikun, për mënyrën se si menaxhojnë shumë situata të përditshme, për mënyrën se si mbulojnë juridikisht dhe në mënyrë administrative të gjithë problemet dhe punën sistematike që përditshmëria sjell. Puna më ka lidhur të kem të bëj me shumë klube në rajon, po dhe më larg, kështu që mos e mendoni se jemi larg tyre, duke lënë më njëan shembujt Angli, Itali etj. Nuk është një realitet që as duhet ta aspirojmë për momentin, sepse as nuk jemi as italian dhe as anglez dhe as nuk sillemi dot si ta. Kështu që po kjo nuk na pengon të paktën të shikojmë. Patjetër që jo. Edhe të ndrojmë. Pa diskutim që po. Nuk na pengon, edhe një hap apo dy ti ndërmarrin. Por gjithmonë duke parë un jam me parimin që të zhvillohemi në raport me të gjithë spektrat e tjera të përditshmërisë son dhe në raport me rajonin. Nuk mund të kapërcejmë, nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha. Kështu që besoj që klubet në raport me të shkuarën sot i shoh të strukturuar, një pjesë të mirë të tyre. Ka që kanë probleme, ka realisht probleme. Ka që ka gjëra që duhen përmirësuar, duhen vendosur disa standarde që të vlejnë për gjitha klubet në mënyrë që të përjashtojnë ata që nuk munden t'i kapin këto standarde, duke pasur parasysh të infrastrukturën, dalim tek procesi licencimit që është shumë i rëndësishëm. Nëse arrihet të bëhet të standardizohet për të gjithë superioren, pa diskutim që do bëjmë një ligë më të fortë me klube më të shëndetshme. Mirë, do ta mbyllim këtu Sulce me këtë temë që na doli pak spontanisht, por jo, lutem Sulce sepse kemi gjëra tjera për diskutim. Iku Libova, kjo punon atje, se pyetëm prandaj. Po pra, po, atë nuk besoj se e ka në dorë. Kushtet presidenti, u miratua apo jo? S'kam nga ta ditë. Nuk e ka në dorë ai. Me që jenë ligë punon të rditën aty, duhet bërë. Kushtet e ta ka dia që është sekretari për gjithë. Asë nuk vinë dhe sondojnë të gëmë. Dhe t'i bëjë një pyetje. Ju ishë drejtor sportiv, apo jo ke skuadrë Tiranës. Tani, Sulce, logikisht në gjitha vëndet e botës, i pari është presidenti, i dyti është trajneri, i treti është drejtori sportiv. Qofse këto tre hallka shkojnë mirë, që vjet këta dolën kampion, do më thënë nuk ka sens, do më thënë që në një skuadër, qoftë në një vënd, qoftë futbolit profesionist, po jo e kishëm vënd tjetë. Ta presidentë tanë, si kur thonë topi është i imë, penaltin e gjurë. Për Shqipëri, ta një të bëjtë e pyte tjetër. Sa klube në Shqipëri e kanë në sistemin e drejtorit sportiv, do më thënë, se është dhe pjesa licensimit që kërkon në UEFA. E kanë të detyrueshme të gjitha që të kenë një të gjithë klubet, pa tjetër. Për momentin. E kanë dhe fizikisht, do më thënë, e kanë pozicion. Nuk klasë vetë për Superliga, nëse Superliga është kushti domosdoshëm për kategorinë e parë, nuk jam kompetent të flas. Liga profesioniste lidhet vetëm me lidhje me eksperiencën. Lidhje me eksperiencën që u patët ke Tirana për shkakun. Do ta mbyllim këtu me këtë temë sepse s'kemi minutazh. Do të shkojmë për ta mbyllur me ndeshjet e kategorisë superiore, do të kalojmë në një tjetër atmosferë tek sfidat europiane, ndjekim kronikën dhe rikthehemi për të diskutuar pak, por
nga një koment kështu pikant për sfidat interesante që janë luajtur në FA Cup, po ashtu edhe në Serie A.